u garantoj që unë Sali Berisha dhe të gjithë punojësit e këtyre institucioneve do të rezervojnë ju atë që s'do një gjendje kur më të mendoni për të subirë. Çfarë bëri Sali Berisha më 21 janar? Përballë një proteste civile e trajtoi shtetin si kullën e fshatit. E mbylli, e blindoi, e përdori si armë. Qytetarin e vendit të tij e shpalli armik, por nuk hoqi nga kjo jetë vetëm 4 të pafajshëm. Ky është një krim shokues, por më e rënda 21 janarit është i thëkund. Atë ditë u vra besimi se pas 9 jetës, protesta ishte një e drejtë e pacënueshme që mbrohej nga shteti. Këtë besim e vrau pikërisht ai që kërkon nga historia medaljen e kryedhjetoristit. Plumbat e 21 janarit përgjakun idenë se ndryshimi mund të vijë nga poshtë, nga qytetari i zakonshëm, pa frikë se do ndëshkohet. Kjo është zemra e demokracisë. Mbi këtë zemër qëlloi doktori i zemrës, që i thot vetes kryedemokrat. E bëri pikërisht aty ku sot shkon vetë të protestoj, ku kërkon mbështetje nga i njëjti popull të cilit i foli me armë. Shkon e shkel mbi plakat ku dhan shpirt 4 të pafajshëm. Prandaj, sheshi sot nuk të përgjigjet. Sheshi nuk të përgjigjet sepse ti, me plumba dhe më pas me gënjeshtrat pafund, e shndrua idenë e protestës në një traumë kombëtare. Nuk të përgjigjet sepse ka kujtesën e gjakut. Çfarë bëri Edi Rama pas 21 janarit? Më 21 janar, Edi Rama ishte në anën e protestës. Ishte zëri politik i saj. Por çfarë ndodhi më pas? Ai që ndërtoi një pjesë të pushtetit të tij mbi 21 janarin, zgjodhi të qeverisë pikërisht me Ilir Metën. Videoja që ndezi zemërimin qytetar u kthye në monedhë pazari politik. Kështu, protesta humbi edhe mbështetjen e fundit morale që kishte. Berisha e vrau, Rama e zbrazi nga kuptimi. Kjo Shqipëri voton sot me valigje. Ikja masive është protesta e saj. Është mungesë e plot shpresë dhe besimi nga një popull që më 21 janar e vran dhe pas 21 janarit e tradhtuan. Ky popull po flet me gjuhën e fundit civile që i ka mbetur.